Ndërkohë, sot dhe nesër zhvillohet në Tiranë Forumi Shoqërisë Civile Tirana 2023, që organizohet nga Fondacioni për Shoqëri të Hapur dhe Ballkani Perëndimor. Forumi përbëhet nga një seri aktivitetesh që synon të nxjerrë dialogun dhe ndarjen e praktikave të mira, identifikimin dhe zhvillimin e rekomandimeve politike midis përfaqësuesve të shoqërisë civile, ekspertëve nga Ballkani Perëndimor dhe politikbërësit, duke kontribuar në rritjen dhe forcimin e bashkëpunimit rajonal, nxitur edhe nga reformat e lidhura me Bashkimin Evropian, si dhe të jap një shtys procesi të antarësimit evropian të Ballkanit Perëndimor. Forumi i Shoqërisë Civile Tirana 2023 organizohet si pjesë e samitit të procesit të Berlinit dhe do të adresojë 7 tema kyçe, përfshirë energjinë, aksesin në tregun e vetëm evropian, digitalizimin dhe konektivitetin, klimën dhe agjendën e gjelbër, mobilizimin dhe emigracionin, sigurinë dhe gjeopolitikën dhe gjithashtu edhe politikën e zjerimit. Ky përqendrim tematik do të ndihmojë në analizën e thellë dhe zhvillimin e rekomandimeve specifike për secilën prej tyre.